Në hollin e Akademisë së Arteve u zhvilluan homazhe për ndërt arkitektit dhe ish diplomatit të njohur Enver Faja, i cili u nda nga jeta pak ditë më parë në një spital të Strasburgut në moshën 77 vjeçare, pas një sëmundjeje të gjatë. Homazhe kryen presidenti Topi, kryeministri Berisha, kreu i bashkisë Basha, miqë të njohur të arkitektit Faja. Ata e cilësuan ndarjen nga jeta të arkitektit, një humbje të madhe për arkitekturën shqiptare. Njërit prej intelektualve më të shquar që lindi, u rrit në këtë qytet bukur, por vepra ti kaloi për masat e këtij qyteti, sepse i shërbeu Shqipërisë, pra tek profesor Faja, edhe ne që kemi pasur mundësi ta njohim nga afër, mbi të gjitha, mbi zotëronte cilësia e tij si njëri thjesht, një njëri që njih të artin e komunikimit me kolegët, me miqtë, dhe që u bë simboli këtij qyteti. Veprat e tij në Tiranë janë kudo. Enver Faja u ndan nga jeta, por ka lënë mbrapa vepra të shkëlqyera që e përfaqësojnë dhe përjetësojnë atë me dinjitet të madh në memorien e miqve të tij, në memorien e qytetarëve të këtij vendi. Sot bota arkitekturës ka humbur një ndër arkitekt më të mirë dhe më të njohur shqiptar. Familia ka humbur njeriu në dashur, studentët kanë humbur profesorin e dashur. Ne të gjithë kemi humbur një njeri fisnik. Ndaj dhe sot përulemi me shumë respekt dhe ndërim para veprës dhe jetës së tij. Sot është ende herët për ta gjykuar figurën e profesor Fajës, por jam i bindur që kritikët arkitekturës, si dhe studiosit e mëvonshëm, të cilët do të analizojnë veprën e tij, të zhveshur nga ideologjizmi dhe nga pasionet e kohës, do zbulojnë një personalitet shumë të fuqishëm shkencor dhe teknik, me të cilën vendi ynë do të lëvdohet, themi, në të ardhmen. Enver Faja njihet si një bashkëprojektues në disa vepra të mëdha si Galeria e Arteve, Qyteti Studenti dhe Muzeu Historik Kombëtar. Gjatë karrierës së tij ai ka qenë i njohur dhe në fushën e diplomacisë, ku për 7 vjet ka drejtuar ambasadën shqiptare në Poloni.